Dita e verës do të festohet në shtëpi. Kryebashkiarku i Elbasanit del me mesazhin e veçantë për qytetarët. Dita e verës sot nuk do të festohet për shkak të koronavirusit. Kryetari i bashkisë Gledian Llatja është shprehur se ditën e sotme, mira njerëz do të festonin në Elbasan dhe do argëtoheshin me aktivitetet e parashikuara, por shëndeti i të gjithë qytetarëve është më i rëndësishëm. Këtë ditë vere, mira njerëz kishin menduar ta festonin në Elbasan për t'u argëtuar me aktivitetet e parashikuara, për të shijuar gatimet tradicionale, për të vizituar pikat turistike të Elbasanit. Sa bosh duket shtëpia jonë pa të gjithë ju, miq tan që nuk na mungoni asnjë vit, por shëndeti të gjithëve ne është shumë i rëndësishëm. Ju kemi premtuar një fest shumë të madhe vitin e ardhshëm, por ndërkaq po ju sjellim disa copëza nga Elbasani ynë. Gëzuar ditën e verës me plot shëndet në familjet tuaja, festoni në shtëpi, shkruan Llatja.